Situata mes banorve të Lumasit dhe efektive të policisë zonës është agravuar, pas përplasjeve të vazhdueshme me efektive në mbrojtje të burimit të Sinecit, 28 banor të fshatit Lumas kanë kallëzuar penalisht efektivet e policisë zonës për dhunë ndaj tyre. Ata kanë nxjerr raporte mjekësore, ku pretendohet se kanë marrë dëmtime e thyrje nga dhuna ushtruar nga efektivët. Edhe punojësit e policisë janë kundërpërgjigjur me padi, të cilët i akuzojnë banorët e fshatit se po zhvillojnë protesta në mënyrë të paligjshme. Por gratë e fshatit hedhin akuza të forta ndaj efektivëve të policisë, duke pretenduar se ata i kanë ngacmuar seksualisht. Në një video të realizuar nga vetë banorët, shihet qartë gratë e Lumasit, duke ju hakëruar forcave të policisë që të nxjerrin jashtë furgonit policin që u kërkoi të kryenin marrëdhënie seksuale. Ndërkohë avokati i mbrojtës i banorëve të Lumasit, Arben Langozi, shpjegon se protesta e banorëve është e ligjshme dhe se policia është ajo që po shkel ligjin dhe të drejtat kushtetuese të qytetarëve, duke i ofenduar e dhunuar ata. Policia e shtetit ka dhunuar me 10 banor, janë rreth 28 akte ekspertime të cilat janë konstatuar fraktura dhe dëmtime të ndryshme nga të shkaktuara nga policia e shtetit. Nga ana jonë, i është bërë thirrje qytetarve dhe personave që ne përfaqësojmë që të mos ushtrohet dhunë nga ndaj punonjësve të policisë dhe në asnjë rast nuk është konstatuar dhunë kundrejt punonjësve të policisë. Mëtej avokati Langozi hedh akuzën ndaj kryetarit të bashkisë Kuçovës për miratimin e tenderit duke e cilësuar si abuziv. Në këtë njësi administrative, sipas bashkisë Kuçovë është duke u zhvilluar një projekt i cili ka vlerën rreth 4.2 milion euro. Zanafillat e këtij krimi fillojnë në datën 11/6/2020 dhe pikërisht me shkresën 1829, ku bashkia Kuçovë i është drejtuar ujësjellës kanalizimeve për të bërë një investim për një ujësjellës në këtë zonë. Në këtë shkresë, kryetari i bashkisë ka mashtruar hapur institucione shtetërore duke pretenduar se në fshatrat Lumas, Pullumbas, Bardhaj, Shegjës, Vodës, Krëgës, ka kemi mungesa të theksuara të ujit të pishëm. Banorët e fshatit Lumas protestojnë prej rreth 3 muaj e gjysëm për burimin e ujit të Sinecit, duke bllokuar edhe rrugët e fshatit për të penguar mjetet e firmës kontraktuese për ndërtimin e ujësjellësit.